Mirë, ne do të flasim dhe me një trajner i cili ka prishur makinën llogaritse, ka prishur llogarit shumë skenare në kategorinë superiore. Trajneri i suksesshëm që i cili vjen këtu, Migen Memelli, përshëndetje, më pëlqen nga fusha atje, gjithnjë në punë në këto momente. Ka tereni dhe qendra stërvitore Skënderbeu. Fantastike fare. Migen, fillimisht të përgëzoj dhe të uroj, edhe për mua, në fakt ke qenë befasi, nuk e mendoja që do të rinditesh e kështu dhe do të bëj një ekip kaq agresiv, kaq me futboll interesant dhe natyrisht do parakaloje rivalët cilët ishin favorit, ju ishit outsider. E vërtet, por ajo që ka mendoja dhe që ka mendonim gjithë në klub ishim që të provonim shanset tona dhe të mos dorëzojmë. Nisur dhe nga kualitetet që skuadra ka brënda, individet, futbolistët, të cilat ishin të jashtëzakonshme dhe parë në këtë këndvështrim menduam që forca më madhore ajo që ka i nevojit e skuadrë ishte grupi. Absolutely. Të këtë cilin mund të funksiononin disa gjëra pastaj që të nëjepni një shtys për të esur për para në javët në vildin. Oke, okay, ishe vetë Migen, të pabesueshmen e bërë të besueshme. Si arrite, në njëri u bën monolog me vetën, me ndonë si mund të shpëtoj, të gjithë thonin Skënderbeu është i mbaruar, është i larguar, është i dënuar, si gjithë, si motivove këta djemë? Atere, që ditë në parë që jam nisur nga Tirana, gjithë më thoshim pse po shkon. Megjithatë, faleminderit njeriu që më dha mundësinë të drejtoj Skënderbeun, presidentit të klubit, sepse tek e fundit nëse nuk do të na jepej mundësia neve si trajner, asnjëherë nuk do të tregonin vlerat tona. Okay. Po parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që futbollistët janë ata që kanë nxjerrë në pah vlerat tona. Okay. Sepse pa ata puna absolutely është. Migen, shoqërisë sonë i shtohet edhe një kampion i cili përparim Daiu, ishë lojtari ekipit Kombëtar dhe Partizanit, si zakonisht është analist, do japi dhe aji mendimin tuaj, mendimin e ti për lojën tuaj të Skënderbeu. Zoj Daiu, përshëndetje. Përshëndetje, Altin, përshëndetje, Migen. Një mendim të parë të lutem për Memelin i cili ka bërë një punë të jashtëzakonshme këtë sezon. Unë po ju kujtohet para 5-6 javësh kam përgëzuar dhe kam komplimentuar punën e Migenit, sepse ishte një punë frytëdhënëse dhe ai ndryshim trajnerësh ishte një augur mjaft i mirë, sepse Memelli diti të injektonte atë çka kërkonte në ekipin e Skënderbeut, dinte të merrte maksimumin. Përballë dhe rivalve direkt, por aq më shumë dhe kryesuzve të kampionatit, okay, që me fitore ndaj Partizanit dikush e quajti okay surprizë, po ka qenë surpriza më e bukur, gjë më e bukur që të vazhdoj pak bisedën me Memelin, se s'ka kohë do vazhdoj stërvitjen, është direkt nga fusha, vetëm pak në qendër kamerën Miguel. Migen, aty je perfekt fare. Tashmë vazhdon programi, do që ndrosht e Skënderbeu, do të bësh një ekip i cili të ketë vazhdimësi, do të vazhdosh projektin, cili është objektivi për sezon në arshëm? Qa ke folur me presidentin Takaj? Na jep në i lajmë. Atere, na duhet të mbyllim edhe këto dy ndeshje për shkuar edhe tek finalja kupës, dhe pasaj të shikojmë gjërat që mund të vijmë më pas. Po qka rëndësishme në këto momente është që të mbyllim sezonin në mënyrë më të mirë sukseshme. Ndeshja që besoj të shmangim edhe play-outin, po, sepse asgjë s'ka mbaruar, por që gjithsesi duhet mbyllim sezonin dhe pastaj për të kthyer pyetjes tuaj, dëshira ime është që të qëndroj dhe të vazhdoj projektin, por që gjithsesi asgjë nuk e di, sepse presidentët ndonjëherë bëjnë shtrëngim duash. Ku të shkruajnë në WhatsApp apo në Facebook, apo diu në Instagram, këta që të kërkojnë për trajner tani, mësuj. Po, momentalisht nuk e përdoj Facebookun, është vetëm një, mbaj vetëm Instagrami, vetëm për qenë koherent me gjërat edhe me lajmet. Po duket aty të shkruaj në Instagram, duket për të marrë trajnerët. Po që gjithsesi, jo, shiko, gjithmonë respekti që ndrojnë nda njerëzve që shprejnë konsiderat për ty, por që gjithsesi, unë jam një njeri që asë njerë nuk e jetë poshtë mirë njojen edhe i plersoj gjithmonë njerëzit që më kanë dhe në mundësi në momentet më të vështira. Migen, një pyetje të fundit, luan futbol me qunat se e akoma i ri? Trupin të shikoj anatomia të lejon në stërvitje, të shikoj që i e në form, luan dhe e para,
I bën ca ushtrime atyre sulmuesve, i mëson ato sekrete, duke qenë golashënuesi më i mirë i kategorisë superiore, keni luajtur jashtë shtetit nivele të larta. Ç'ai bën? Luaj her pas here, po trajneri asnjëherë nuk duhet të jetë pal me këtë përparimin, mund ta shpjegoj edhe pak, por gjithsesi sulmuesët po i mbajnë përpara porte, sikurse punojmë edhe me mbrojtjen. Edhe me gjithë skuadrën. Shikoj, i mësoke në një gjuajtje nga 16-ja. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe në Sport Magazin. Unë do vazhdoj bisedën me përparim DAI. Unë do kemi edhe të ftuar të tjerë. Gazetari Drilon Xhepollari po punon që të kemi një intensitet veprimesh në Sport Magazin. Po, përparim DAI, Skënderbeu ka bërë mirë, por java na afroi edhe ndeshjet tjera. Do doja të pyes Teuta Partizani kryendeshja e cila na dha një pozicionim të tjetër të skuadrave në kategorinë superiore, dy javë para se të përfundoj. Ishte një ndeshje mjaft e luftuar, një ndeshje taktike, një ndeshje që kishte luftë nervash brenda, por njëkohësisht Partizani që natyrisht vetëm një rezultat i bën të punë si fitorja, e kërkoj dhe e gjeti me mënyrën e duhur në Durrës. Partizani u vu në vështirësi gjysorën e parë të pjesës parë, por fatlum ishte edhe rasti i golit kur Çinari shfrytëzoi mjaft mirë një dalje të gabuar të portierit Frashëri. Kurse për sa i përket administrimit të pjesës dytë, ishte superioriteti i Partizanit me lojtarët, me cilësinë, me rastet, me gjithë aspektet, ishte më superior se ekipi i Teutës, duke hedhur një hap të rëndësishëm në fitimin e titullit kampion. Absolutisht. Megjithatë, dy javë para nuk e dim, makina elektronike nuk bën punë, llogaritë nuk janë, asnjëherë tjetër Superliga nuk ka qenë me një trafik në krye si në këtë moment, Daju, apo jo? 4 skuadra për një trofe.